shumë mesazhe njerëz që më uronin shërim të shpejt dhe kjo më ka prekur jashtë mase. Kjo më bëri të kuptoj dashurinë e tyre. Jo se nuk e kam kuptuar gjatë viteve, por ky ishte një moment që ti kupton vërtet, më thënë që sa të duan. Por jam në përlagje, blej domate, presh kështu ndonjëherë. Edhe më takojnë komshinë, si je? Edhe unë, mirë. Edhe më shikojnë këza. Më shikojnë direkt te gryka, kështu shikojnë kështu që mendojnë se mund të kem ndonjë gjë këtu. Ishte një ngjirje, është më se normale. Sot lexova një lajm për një futbollist, Uzuni duket, dhe thoshte, u dëmtua Uzuni, thoshte, dhe okej, do të zvendësohet me dikë tjetër, thash me vete. Pse se nxjerrin për këtë që ky do lëri futbollin? Ha? Se nuk janë mësuar me këngëtar që të thot stop. Un kam nevojë për pushim, sepse tash ti atë që përdor, atë do lodhësh. Po të kishin përdor ndonjë gjë tjetër, edhe mund të lodhej gjë tjetër. Edhe sa herë të kemi thënë përdor ndonjë gjë tjetër, Lena, jo, fare. Jo, vetëm zërin, asgjë tjetër. Por jo do filloj. Da? Do filloj. Tani playback, edhe do çop. Të kemi thënë gjithmonë kalo playback, kaloni goca playback, do ta bëj. Edi kalo playback, sepse ju të dyja ishit bashkë në Amerikë, në një tur që e kishit promovuar dhe mediat sociale, edhe pa tjetër e do të turi do të vazhdoj përsëri në nëntor. Aktive, do vazhdoj në nëntor. Sigurisht, sepse janë datat e vendosura me venut atje, të cilat konfirmuam datat, dhe sigurisht do të shtohen edhe datat të tjera për turin që po vjen. Njerëzit atje kanë pritur rreth 2 vjet nga pandemia, dhe ishte unë prandaj dhe dola dhe e shpjegova, sepse kam përgjegjësi ndaj atyre që na duan. Absolut, absolut. Dhe presim biletën. A i vjen pret biletën, paguan. Sigurisht. Do të marrim imagjinë nga ju të dyja. Dhe Eli, ti isha afër Aurelës. Jam shumë dakord. Je shumë dakord, ajo shkoi u vizitua dhe bëri një status dhe bëri shpjegimin shumë korrekt. Por unë vizitat i bëj gjithmonë. Unë vizitat i bëj gjithmonë. Këtë duhet kuptojnë njerëzit. Unë jam korrekte me veten time, kujdesem për veten time dhe kam vizita sa herë shkoj atje, kam vizita rutin. Nuk është se kisha ndonjë ndjeja lodhje, por nuk dija se çfarë do të thoshte mjekja. E kisha bër gati takimin me të një muaj përpara. Tani se po bëjmë edhe shaka, por është e vërtetë sepse kemi qenë bashkë atje dhe të lutem na e konfirmo këtë gjë se nuk e beson njëri se nuk e beson njëri apo na gatë Noeli shumë të qeshura me shaka. Të lutem mirë na e konfirmo pak se nuk e besojmë më këtë njeri. Kjo gjë na fut në shaka. Është e vërtetë që çdo këngëtar kontrollohet te një mjek kur ka probleme dhe në qoftë se mjeku thotë që duhet të pushosh, duhet të pushosh. Kaq e thjeshtë. Shiko, atje edhe kur je me laringit, nuk të lëm të këndosh. Ke një laring, ke koll, ke hun të zëna, ke vesh të zëna, ky është aparati ynë. Nuk të lëm të këndosh, sepse ti dëmton. Është një soi si të ecësh për më vonë. Po ju, a jeni interesi apo s'jeni interesi? Nuk thoni Samina, thotë doktori mos këndoni që të këndoj playback dhe marr prap një soi lek rehat. A jeni në vetë asnjë? Ajo s'ka për të ndodhur kurrë. Pse nuk e lini këtë çështën e live-it, këndoni me playback. Vjen tjetri nga Kosova, vjen tjetra nga Kosova, mirë, ndoshta këtu jo, mos më ngatro fare. Po bëjmë xhelos. Më fal, këndo me playback. Mund të bëjmë xhelos këngëtarët, pastaj edhe thon, filluan dhe këto tani playback, na i zon. Na i morën marifetin. Nuk shkon. Okay, mirë, shiko, detyra jon është të ndajmë 100% pastor atë që na ka dhuruar Zoti. Është detyrë e çdo artisti që del në skenë. Tashti kush nuk do ta mësoj, kur mos e mësoft. Ç'të themun? Ba bëhet dashuri playback? E pat që këtu gjërat u shtrëmbëruan, si e pat atë momentin largohet nga skena, lajmi trish për muzikën shqiptare, braktis. Nuk e kuptova nga e gjetën atë lajm. Nuk e kuptova, nuk arrita do ta konceptoja ku e morën atë lajm. Ku? Në video në time, kuptova shumë mirë. Ti e kuptove normal se ty të bjeni qafsh me sot. Ama Noeli, pse ndolli ajo gjëja, pse e kuptuan? Një më pak than, ç'është më jam aty. Jo, nuk ishte në atë gjë, por duan lajm klikime, të bëjnë bujra, kot, deformime. Nuk e di. Ati e dëgjohet profesori im shumë qartë. Thot 6 ditë deri në 10 ditë. Pra, ai dëgjohet qartë. Çfarë ka aty për të mos kuptuar?
Tani, përveç babit të dyja... Nese, se ja kushtuam vëmëndjen, ai të thashon, 20 vjet këtu më keni. E kisha fjallën për ata që shkruan. Se për njerëzit që më duan